Po. Unë të pritëm, dhe më thonë, me qënë se tani, ashtë që orë, presidenti Vučić të regonë se nuk dëshërëm të respektoj të gjithë pikët e planet franko-gjerman, dhe kjo ashtë që orë të regonë që ajo është interesuar që ta agravoj situatën, në mënyrë që të nxjerrë arsyetime për mos zbatimin e këtij plani, i cili do të shpjente në normalizimin e raporton mes të Kosovës dhe Serbisë. Prandaj, është të pritshme që... Pra, po më thoni që është një situatë inskenuar, që vjen nga Beogradi zyrtar, gjithçka që ndodhë në Mitrovicë? Nuk, sigurisht që është në një regji të tensionimit të situatës. Kjo mund të them, dhe është një situatë rrezikshme, ku çdo herë mund të shpërthej dhuna. Shikoni, protestat, të gjitha këto janë para prekaditje për gjërat të cilat mund të ndodhin në të armën, në sulme të policisë, sepse tash një sulm ndaj një qytetari të përgatësisë etnike serbe mund të arsyetoj tash në të ardhmen një sulm ndaj policisë, e kështu me radhë. Domthonë, zinxhiri i dhunës shkon ashtu që njëra gjë arsyeton, njëri veprim arsyeton të tjetrin, ose bëhet për ta për të hakmarrë për veprimin paraprak dhe edhe spirala e dhunës mund të shtrihet domethënë në gjithë veriun edhe më tepër në Kosovën dhe në një konflikt të hapur në mes të Kosovës dhe Serbisë.